Po, fjala për ju, ju jeni bilingual, jo tamam maqedonos. Le ta dëgjojmë nuk jeni të shumë tema me babën non maqedonos. Edhe të japë shpjegimin tim edhe në fund të fundit profesion jam historian. Së pari, maqedonas janë maqedonës ka lidhje me bulgarët. Bulgarët janë fis turko-mongol. Nuk janë fis. Unë ta shpjegova se kush janë maqedonas. Ata që janë fisë turko-mongole. Domethënë nuk janë fisë slave. Jan vulgar, kanë ardhur nga Volga, kanë ardhur nga fiset e tjera që kanë qenë vjetra. Po, pra ne quhen bulgar se janë vulgar. Ne, gjuha tonë maqedonse, domethënë është gjuhë më vete, si është gjuha serbe, gjuha bulgare, gjuha malzeze, gjuhë të tjera. Ne me po të merrni një banor të zonës tonë, domethënë të pushtetit konkretisht, një banor të Bullgarisë, bulgar nuk merren vesh. Ka diferenca gjuhë, domethënë. Gjuhë më vetë s'ka lidhje, domethënë, këtë pjesë. Përpara 100 vite kur u mendosën kufit, domethënë që ne me luftë ballkanike të neven pres ka qenë një vit ka qenë Serbia, pastaj filloi lufta e parë ballkanike, erdhën bullgarët, pastaj erdhën grekët, deri në vitin 1963 kemi qenë në si zonë neutrale po administruar nga grekët dhe përfundimisht deri në vitin 1963 është vendosur që zona e Prespës t'i kalojë Shqipërisë. Dhe në këto dokumente që unë i kam rritë publikuar, për shembull Enrico Tellini që e kanë varë grekët, që ishte kryetari i Komisionit për caktimin të kufive, në atë periudhë Bullgaria pretendon që 18 fshatra për gjatë kufirit në zonën e Prespës dhe Ohrit janë me origjinë bullgare. Dhe Enrico Tellini së bashku me gjeneral të tjerë që janë pjesë të këtij komisioni, kanë bërë një anketim me këto fshatra dhe në përfundim kam bërë një raport ku thuhet që këto fshatra janë të deklarojnë veten maqedonas, jo bullgare, dhe për gjuhën që flisni, që flasin, domethënë deklarojnë që flasin gjuhën maqedonase dhe jo bullgare. Gjithashtu edhe memoaret e gjeneralit francez André Orion përpara disa viteve u botuan në Shqipëri, edhe atje të njëjtën gjë tregon edhe ai që në zonën e Prespës banorët deklarojnë maqedonas dhe jo bullgar. Pra, flasim për vitin 1923 kur ende nuk kemi shtet shqiptar, maqedonas, më fali. Domethënë që edhe se e dim se si ka ndodhur në Ballkan. E formoi Tito Maqedoninë. Tito e ka formuar shtetin pas luftës së botërore. Tito e formoi. Si deklaroi themelimi i parë nga gjëna e tyre. Se në atë periudhë Gjermania ka dëgjuar se është me Skype dhe ikën. Gjithë luftojnë që këtë zonë të i përfshin si grek, si serb, si bulgar.